Kush është ky? Një shoku im. Shoku jot? Ja. Ku njofe këtë ty? O, na vjen, qysh. Na vjen aty ku udhëtuar, taku, taku, po më shok. Është vllau jem pe Kosovë ky. Jepi dorën. I Kosovës je? Po i Kosovës jam. E. Po me çfarë merret? Një biznes shumë i madh, i fuqishëm, gjigant fare. Fori, Urdhëro. Amerika është shumë e madhe. E madhe. Se ki naj problem në Amerikë, vetëm e thret në telefon e të ndihmoj. Oh, çka ka? E din ti, e din. Ha, a, po, ik, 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 pa merak. Qa pati? Kush e? Po se pete i më përpara iku se erdi. Oh, mos, mos, tash ju kujtova. Ka një hall i shkreti që më shumë e mua ju se sa i. Është ka trume i vajzër, ç'të të them, e ropin aparat, e ropin, na, kishe bëri. Gjyna e shkreti, alamet djali. Po ti qa ke ti? Apo, e? Mos ndoshta dhe ti në një kështu, e? Pa thoj që këtu.